I shkreu ishish lëshon bombën, Amerikanët mësollon fakte përvëlluese për një kryeministër socialist. Fatos Klosi i shkreu ishish duket se i ka trazuar ujrat për sëri me një deklarat të fort. Në një intervist, Klosi thot se një dosje vjetër 20 vjeçare ka fakte përvëlluese për një kryeministër socialist i cili ka qenë i përfshirë në afera korruptive dhe dosjen e tij. Klosit ja kanë dhënë Amerikanët. Por kush është ky kryeministër socialist që ka trazuar ujrat e trubullta në Shqipërinë para 20 viteve? Nëse analizojmë të dhënat kohore, Fatos Klosi u emërua drejtues i shish në gusht të 97-s nga Fatos Nano. Në vitin 98, Pandeli Majko u bë kryeministër dhe marrëdhëniet e tij me Klosin nuk ishin më në ditët më të mira. Majko u emërua në tetor të 98-s e gati një vit pas tij kryeministër u bë Ilir Meta, i cili e mori postin në nëntor të 99-s. Meta qëndroi në postin e kryeministrit deri në shkurt të 2002-shit e më pas këtë post e rimori Majko, e pas tij Nano. Nga ajo që Klosi thot, kryeministri i përfshirë në të aferë të Amerikanëve është Majko ose Meta. Klosi u qëndron besnik parimeve të fshehtësisë kur është fjala për marrëveshjet e lidhura me partnerët tan strategjik, marrëdhënie që sipas tij jo vetëm duhen ruajtur, por edhe duhen konsoliduar e forcuar në vimësi për të mirën e Shqipërisë, por edhe të paqes e stabilitetit në vend e rajon. Vetëm 2 ditë më parë Fatos Klosi tha se kur ka qenë kreu i Shik ka pasur informacione shumë të rëndësishme që flisnin për aferat korruptive të një kryeministri. Duke e qenë një situatë e paparashikuar nga ligjet e vendit, ai tha se kishte mbetur në rrethana të vështira. Klosi shtoi se nuk e kishte informuar kryeministrin në fjalë për situatën, ndonse kishte pyetur amerikanët që ja kishin sjellë informacionin. Duke theksuar se kishte punuar me tre kryeministra të ndryshëm, Klosi tha që informacioni ishte dërguar nga presidenti, që i kishte thonë shprehimisht, po unë që ta bëj këtë. Klosi përfundoi me fjalët, është një rast që nuk është parashikuar gjikundi në ligjet tona. Në qoftë se mendohet se është i korruptuar kryeministri, është skandal. Nuk shtrohet problemi çfarë bën Shiku. Shteti nuk i ka parashikuar këto gjëra.